Partia Demokratike shprehet e revoltuar përballë një akti vandal të urdhëruar nga kryetari i bashkisë Vendgjysh Dako dhe të ekzekutuar nga kryetari i këshillit bashkiak Alban Ramohito për ndërprerjen e fjalës opozitës në diskutimin e buxhetit të bashkisë së Durrësit. Ne sot ishim në një ridiskutim të buxhetit të hedhur poshtë vetëm 3 javë më parë si një buxhet që shkatron vitin fiskal të Durrësit, duke orientuar të gjitha investimet drejt investimeve të luksit, të cilat nuk kanë asnjë lidhje me jetën e përditshme të qytetarëve. Si duket, bashkia e Durrësit sot e qartë që reagimi opozitës do të ishte për buxhetin në tërësi, por në veçanti për me administrimin shkatërrimtar që i bëri ajo javës së ftohtit që përpiu të gjithë Shqipërinë, kur ne si bashki ishim një bashki që pati një të vdekur, ishim një bashki në cilën nuk u hodh një lopat me kripa apo me skorje në për rrugët e ngrira të qytetit, nuk u shpërnda as një litër ujë në një qytet që ngeli 6 ditë pa ujë, dhe duke ju fshehur pikrisht këtij diskutimin në sy të qytetarëve, u urdhërua mbyllja e gojës opozitës. Ne këtë nuk mund ta pranojmë dhe natyrisht që nuk mund të bëheshim pjesë një farse të tillë, të dirigjuar nga përgjegjësi kryesor, përgjegjësi i vetëm, do të thosha, i kësaj katraudhe që është kryetari i bashkisë Vendgjysh Dako. Në këto kushte, Partia Demokratike ka braktisur sot sallën në shenjë revolte, duke mos e pranuar votimin e dhunshëm të buxhetit të bashkisë së Durrësit dhe duke mos lejuar dhe natyrisht duke mos votuar dhe pikat e tjera. Ndodhi edhe një gjë kurioze që me daljen e grupit të Partisë Demokratike jashtë, brenda 3 minutave dolën edhe antarët e tjerë të PS-s dhe të LSI-s, pasi kishin kaluar me shpejtësisë këtër pa asnjë diskutim dhe të gjitha pikat e tjera të rendit ditës, duke bërë të qartë për opinionin publik, për qytetarët, por dhe për Partinë Demokratike, që e vetmja gjë që i pengon ata për të bërë qefet e veta në Këshillin Bashkiak është opozita. Dhe këtë, duke i mbyllur gojën sot opozitës, ata po tentojnë që të asgjësojnë pikrisht këtë rol në mbrojtje të opinionit publik, në mbrojtje të interesit qytetar që opozita e ka. Ne do vazhdojmë të qëndrojmë në Këshillin Bashkiak, do vazhdojmë të qëndrojmë atje për interesin e qytetit, për interesin e qytetarëve dhe do të bëhemi pengesë dhe barrierë për realizimin e interesave klienteliste, interesave të biznesit, interesave të hajdutërisë së bashkisë së Durrësit. Ju faleminderit.